Nga regjia më thonë që Gretën nga Vlora e kemi në lidhje direkte. Greta, mi mbrëma, a mund të më thuash të lutem, cilat janë të rejat më të fundit lidhur me vrasjen e ndodhur mbrëm në Vlorë? Ela, mi mbrëma, ju përshëndes. Në fakt, teksa nuk kanë kaluar ende as 24 orë nga ngjarja e rëndë ndodhur mbrëmjen e djeshme në qytetin e Vlorës rreth orës 22 në lagjen Ajro Çakëri, pranë poliklinikës në Vlorë. Familjarët e të ndjerit kanë lajmëruar paraprakisht zyrtarisht zhvillimin e ceremonisë mortore e cila do të zhvillohet ditën e nesërme. Aktualisht nuk ka ende një konfirmim zyrtar për pjesëmarrjet e të atit të të ndjerit, të babait të tij, nëse do të jetë i pranishëm. Po të reja lidhur me vrasjen Greta më shumë. Aktualisht po. Të reja lidhur me vrasjen më shumë, cilat janë pistat e hetimit nëse ka policia ndonjë detaj më shumë. Përveç se gjetjes së makinës që është djegur natën e mbrëmshme siç ndodhi në çdo fillimisht dua të theksoj se pistat e konfirmuara zyrtare për sa i përket vrasjes së ndodhur mbrëmjen e djeshme janë pikërisht ato që lidhet me ngjarjet ndërmjet grupeve kriminale, por jo ato që datojnë që prej vitit 97, por ngjarjet që datojnë më vonë në qytetin e Florës për sa i përket bandës Gaxhaj ose siç njihet ndryshe banda e Pelqikës në qytetin e Florës, ku kreu babai i të ndjerit Sokol Snomati dhe sigurisht në bazë të të gjitha informacioneve të marra nga policia dhe nga grupi hetimor kemi mësuar se në 24 orët e fundit të gjitha forcat që po merren me hetimin e çështjes kanë qenë të pranishëm në të gjitha vendqëndrimet ose pikat ku njihet dhe qëndrojnë pjesë të tjera ose elementet të tjera komponent të rrezikshmërisë që kanë të bëjnë me këtë grup kriminal. Pra të konflikteve që kanë pasur më parë, përmendim kështu konfliktin dhe atentatin e bërë në datën 3 janar të vitit 2022 me lëndë plasëse Tritol. Po, Greta, a mund të Erla, po. Një detaj tjetër. Po? Një detaj tjetër i ardhur minutat e fundit është se arma e cila është përdorur për të qelluar drejt objektivit i cili ishte 23 vjeçari Gëzim Sinomati ishte një armë me llojit sniper me fishek të kalibrit 7 mm dhe me precizion në 1000 metër largësi. Dyshohet se me precizion të lartë, pra, dakor. Është qelluar që nga rruga kryesore, e cila është përballë balkonit të banesës së shtëpisë ku banonte Gëzim Sinomati së bashku me familjarët e tij, dhe duke qenë se arma që është qelluar është me një preda që është gjetur në tavanin e shtëpisë së tij dhe sipas studimeve hetimore është me një precizion deri në 1000 metër, dyshohet se është qelluar në një distancë e largët dhe është shënjestruar për gati 20 deri në 30 minuta në një automjet tip BMW X3, e cila më pas është gjetur në lagjen 24 maj në qytetin e Vlorës, se përfshirë nga flakët. Grupi hetimor u vendos me njëherë në vendngjarje për të kontroluar të gjithë zonën dhe brenda automjetit për të gjetur sa të pak detaje apo gjurmë që mund të çonin deri në zbardhjen e kësaj ngjarje, por brenda automjetit është gjendur vendi ku është fshehur arma, por arma në fakt nuk është gjetur. Nuk është gjetur. Okej, okay, në fakt për këtë doja të të pyesja, nëse ekzekutimi është bërë me sniper nga një BMW, siç është raportuar dhe siç ti e konfirmove, apo nga një godinë, nga një pallat tjetër përballë godinës ku jetonte i ndjeri. Mirë, kam dhe një pyetje të fundit që më ka bërë dhe mua pak kurioze dhe e kam lexuar. Është folur që më njëherë mbas ekzekutimit nuk ka patur më drita në qytetin e Vlorës ose të paktën në ato lagje përreth. Çka i ka dhënë dhe mundësia autorëve për t'u larguar? A ka ndonjë sqarim për këtë, ndonjë detaj apo ka diçka të vërtetë këtu?
Po, është e vërtet e lartë, sipas një komunikate, ne kemi mësuar se gjatë orës 22, madje dhe më para, se të dëgjoi shtëna me armë dhe të shpalli dhe komunikata e policisë që ishte ekzekutuar 23-vjeçari në lagjen Hajro Çakëri dhe kryesisht deri në fund të gjithë bulevardit Ismail Qemali dhe lagjes Pavarësia, nuk ka pasur energji elektrike. Pra nga ora 22 dhe më herët dhe deri në orën 23:30 në gjithë këtë zonë të qytetit të Vlorës nuk ka pasur ndriçim dhe kjo është bërë me dije pak minuta më parë. Dhe nuk dihet në fakt në qoftë se kjo është e rastësishme, kjo është e mirë organizuar, po. Apo ka qenë një rastësi, por të gjitha dyshimet të çojnë në këtë konkluzion dhe duke qenë se grupi hetimor në vendngjarje dhe më pas është afruar për të marrë të gjitha kamerat e sigurisë që ndodhen në lagjen Hajro Çakëri, duke qenë se rreth banesës së të ndjerit ka mjaft bare lokale dhe markete, kamerat e sigurisë dhe të pallateve të kateve të para të pallateve të asaj lagje, në fakt nuk kanë rezultuar të vlefshme pasi s'ka pasur energji. Nuk ka pasur drita. E qartë.